përpiqesh të përmirësosh biznesin tënd çdo ditë. Ndaj, ne sjellim One Easy Business, mënyra më e mirë për biznesin tënd. Përdito pajisjen fiskale me pagesa të ulta mujore, me çmimin më të mirë dhe transaksione pa limit. Un kam One Easy Business, prandaj un jam One. Eja, na vizitonë çdo dyqan One. One, çdo ditë më mirë.